urdhër të prokurorit është dërguar për obduksion, derisa një person tjetër është shoqëruar në polici, ka konfirmuar për të kënë zëdhënësja e prokurorisë themelore të Prishtinës, Laureta Ulej. Ajo tha se prokurori shtetit në koordinim me policinë janë duke ndërmarrë veprimet hetimore me qëllim të ndriçimit të rrethanave të këtij rasti.